Rastet janë të rralla ku një makineri e tillë shihet në sheshet kryesore të Prishtinës. Por me të, tash e 3 dit, po bëhet stolisja e kësaj pjese të krye qytetit për festat e fund vitit. Pritën shesh apo vendime do të filloj nga 10-tori deri me 30-tori dhe për çdo dit do të ketë program të ndryshëm muzikor artistik. Kras 26 pizave tashmë të vendosura, e që munguan vitin e kaluar si shkak i pandemis. Komuna e Prishtinës ka vendosur që këtë vit të ndaj rreth 50.000 euro për këtë çështje. E Berisha zbulon edhe befasin e këti viti. Kësoj radhe të sheshit Zahir Pajaziti, ju kemi dhonë mundësi të gjitha bizneseve që posedojnë kamion apo si që njët food truck, kamion të cilët shërbejnë o ushqim të ndryshëm dhe pije. Shumë qytetarë për presin mirë stolisjen e krye qytetit. Jo veç Kosova, po në çdo vend i botës e feston vitin e ri, është ndrimi më të motave dhe kështu që mendoj që është shumë rregull. Nuk është diçka e dëmshme, rinia e kërkojnë, dojmë në pas zbukurin qytetit. Por, ka dhe të tjerë që mendojnë ndryshe. Propozimi jam e imi është ma mirë konë dhe rasteve sociale, me jalon për shemëll 30.000 euro, 40 asa kushtën, se më njit lule. Ende nuk është vendosur se kur do të bëhet ndesja e dritave, por si pas drejtorisë o kulturës në Prishtin, janë dy data eventuale, 15 ose 28 nëntorë.